Hei, jam unë, hapeni derën. Hapeni më shpejt. Red. Hei, Red, ku janë të tjerët? Red, ku janë ushtarët? Çka ndodhi, Red? Mbreti Karl dhe Nobes. Më falni, por ne e humbëm luftën. Çfarë? Jo. Mbreti Karl, më falni, por ta vrava gjithë ushtrim për kot. Për kot, çka thua ti? Gjithçka është në rregull, Red. Më vjen keq që humbët. A je mirë? A të duhet diçka? Jo, jam mirë thjesht. Jam mirë. Nobes, më fal, ha. Oh, po pse s'më le të vishë edhe unë, të ndihmoja atje luftës. Gjithçka është në rregull, Nobes, faleminderit. Të më duhet pa kohë vetëm. O, zëti madhë, ufëm. Si është e mundshme. I gjithi faj është i imi. Sëpse unë i lash ato vetëm. Unë ika. Shpëtova vetën, nuk vdiqa si purë në luftë. O, zëti madhë, jam pëndu shumë. Asa ti mas që ka të bëj unë? Asa ti mas që ka të bëj unë? Jo, kjo nuk mbaron me kaq. Kjo nuk mbaron me kaq, nuk ka se si të mbaroj me kaq. Është koha për të vdek John Kevinstoni. Kam një plan për nesër. Do ngrihem nesër në sabah. Sëpse a i duhet të vdes, a i pa tjetër duhet të vdes. Hej, Nobes! John Kevinson. Oh, më në fund, Red, të kam pritur. Më ke pritur, sepse luftën ende nuk e ke fituar. Ende nuk e kam fituar luftën? Qka e të thonë, Red, më shpjego pak. Ti, John Kevinson. Lufta nuk kam varuar. Sepse mua ende nuk më ke vrarë. Shtu që unë të shpall një kundër një luftë. Unë dhe ti. Çka? Do mendohen pak për të, po beso që po, se qofse ti thua që se kam fituar luftën, do është ta e pranoj, por unë ty më të vrasë edhe ma letë. Sepse qysh për shef ato dy rojt aty, Old Dami dhe i tjetëri, mund të të vrasim e një herë. E di. Ose mund të thuash të provojnë. Mos e bëj që keq, sepse ti ke mu zonë kundër meje. Sot do të avem këtë kundër meje ke mu zonë. Në regull, takohemi atër të fshatë hytë, Kevin Sonet, apo? Po, takohemi aty. Zotë ri, pse i jep shansë që të vrasë? Të më vrasë? Qka i të thënë? A i të më vrasë mua? Ska shansë. Kështu që, Red, takohemi atëherë pastaj. Kam pushuar mjaft, fjetan mjaft, tash është momenti për me shkue me mbyt qatë John Kevinston, qatë drejtin. Hej, përshëndetje, zotëri, përshëndetje Nobes, si e? Hej, Red, a je bo gati? Po, a ma bone ti gati, senet, a mi bone gati? Po, ti kam bo, shikon majtas. Wow, ho, farim deri qumë Nobes, kam i vesh, tash, gjithmonë do të jem bërzërkër. Armori i bërzërkërave, që? Okej. Okay. Ju përzërë këra, unë vërtet ka me ju marrë, a këmarje për ju. Që, edhe tash, wow, qëfar eksi. Qëfar se patë e ka që fort, wow, ku e gjetë në pes? Këtë e kam rritur prej kur babi i më ka dhënë për dhurat kër isha i vogël. Por ishte e vërtet prej kur kam qeni vogël babi i më dhe jepte spatat të vërteta. Shpeset për qej. Faleminderit. Mbreti Karl Lake. Më falni, por unë tash kam e shkue, kam e vrat qatë der John Kevinston.
tim posht Kevin Stone-t. Të uroj fat, Red. Unë jam me ty. Ta dish, pithmon. Faleminderit shumë. Në opesa ki me ardhë ti? Po, unë kam me ardhë. Kam me ardhë, Red. Mosë vëj, unë kam me kon ku di eshtë ti, unë kam me kon aty. Hajde ta shkojme, ta mbysim qatë drejtin. Hajde. Hajde. Është koha për me shku tash. Red, shiko që të njerëz. Fo. Të gjithë kanë ardhur për ta mbytur të qenin aty. Që ku është John Kevinston i... Po, qëfar armori ka? Okej, tash është koha që ty ta vrasësh atë. Faleminderit, Nopes. Erdhi koha. Erdhi koha. Hajde kal. Shkojmë tash mrena. Luftoni, burra, luftoni! Hajde, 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 hajde. Hajde, Red, hajde! Rëzoja pe kalli, Red! Tash është një kulinja. Mytë, Red, edhe pak! Edhe pak, Red! Wow, Red! Bravos! Bravos, Red! E mbyti, e mbyti mbreti, të gjithë kapeni atë! Qka, qka, je! Red, vrapo, vrapo! Vrapo, Red! Kapeni atë! O, zoti madhë, të gjithë mi janë vën pas! Qka do bëj unë? Ku kam i shku unë? Okej, okay, kimi. Ikim. O, zoti madh, o, zoti madh. Mbreti Karl Lake. Çka ndodhi atje? E vrava mbretin atyre. Çka? E vrave John Kevin Stone-in? Wow, nuk e prisja këtë. Çka? Nuk e prisje? Më fal që ta them, por mendoja se ai do të vriste. Më fal që ta them çto, po. Ku është Nopes? Nopes mbet mbrapa, nuk ka ardhur ende? Jo, ende nuk ka ardhur. Po pse e le vet? Sepse unë ato kur e vrava u mbretin ato të gjithë muli shumë, u dëshin më vrasin sepse va vrava mbretin atyre. Oh. Edhe oz dhe mos çka do t'i kem bë Nopes? Nopes, oz zoti i madh duhet më pa atë. Okej, zëtri, unë prita shok një mos vitash. O, zëti math, në ashtë në opesin e kanë kap. O, zëti math. Që është unë doth? Në opes? Jo, a i nuk është kërkund. O, zëti math. Në ashtë, okej, duhet t'i thëm mbretit, bëhemi gati për ta parë. Hej, mbret Karl Glek, duhet me shku edhe ta shohim se ende nuk ka gjumë prej ati. Në regull, hajde shkojmë tash. Bëheni gati të gjithë, do t'i masakrojm Kevin Stone-t. Nopes Lake, ha? Ta shmbete në duar tona. Do të vrasim. Jo, të lutë mos e bëni këtë. Unë nuk isha me Redin. Nuk isha me të. Ti më të rëgo mua se me kë isha. A i qenë e vrahë mbretin. Ta shë i dhe posoj keqë.